Në kishën e Virumit në Danimark janë regjistruar rreth 50 këngë të viteve 30, të cilat janë shoqëruar në piano nga pianisti e parë shqiptare Lola Gjoka në për koncertet e atëhershme. Këto janë këngë të cilat nuk janë të kompozuar nga Lola Gjoka, po ajo si pianiste e këtyre këngëtarve lirik i ka vënë pentagram, ka bërë shoqërimin e pianos dhe ka lënë atë të shtypur. Për realizimin e këtij projekti me dy CD kanë kontribuar maestro Gianni Cicco, soprano Mariana Leka, pianistja Ermira Leforte e Rudina Cicco, sopranoja Erinda Agolli, tenori i ri Gerald Muria e Antonio Zefi, si dhe soprano Feride Istogu Gillesberg dhe tenori danez Stig Fogg Andersen. Këngëtarja që erdhi nga Danimarka, Feride Gillesberg, ju drejtua bashortes time Rudinës që të shoqëronte atë me muzikën e Danimarkës, dhe një të nko, për të mos e lënë koncertin that, shtuam edhe sopranon e mirë njohur Mariana Leka. E lindur në Rusi, Lola Gjoka u kthye në Korç në vitin 1932, ku së bashku me Georgia Trujant, Thomas Bezhanin e Lambi Turtullin, debutoi në koncertin e parë profesionist. Në vitet 33-34, kreu një varkë koncertesh si soliste e koncert maestre e këngëtarve Tefta Tashko Koqo, Kristaq Antoniu, Marie Kraja, Kristo Koqo e Mihal Cicco. Albumi përmban 49 regjistrime të këngëve të vënë në album nga Lola Gjoka. Midis tyre ka dhe një kompozim e shkrytur prej Lolës vetë, e cila e mbyllë